Çfarë ndodh me tryezën e zgjedhjeve? Janë mbledhur disa herë me marrë mendime të njëpasnjëshme dhe akoma deri sot s'ka dhënë një mendim të saktë çfarë ndodhi. The first question is about the electoral reform. What is happening with the electoral reform? There have been many meetings, however, still there is no concrete and final law on a reform on that. Sure. So we've been huge supporters of electoral reform throughout the entire process. Kemi qenë mbështetës shumë të mëdhenj të reformës zgjedhore gjatë gjithë procesit të vet. And it's important because it's important as this is a step towards EU accession talks. Dhe është shumë e rëndësishme sepse ky është një hap kundrejt hyrjes në Bashkimin Evropian, antarësimit në Bashkimin Evropian. And it's important because it is a step in making the next election better for the voters. Dhe është gjithashtu një hap i rëndësishëm sepse garanton në një farë mënyrë zgjedhjet e ardhshme të jenë më të mira për vendin. And of course everyone would like to see more reform, more changes, and that may well come in the future, but that doesn't mean that what we have now is not important, because it is. Okej, dhe mund të ketë reforma të tjera apo ndryshime të mëvonshme, por kjo nuk do të thotë që ajo çfarë ne kemi sot nuk është e rëndësishme. So the political council have come to an agreement. Këshilli Politik ka ardhur me një përfundim ose me një marrëveshje. And the next step is for that to go to Parliament. Dhe hapi tjetër është që kjo marrëveshje ose ky vendim të shkojë në parlament. And I very much hope that the members of Parliament will pass this into legislation. Dhe unë shpresoj shumë që parlamenti ta kalojë këtë vendim në ta bëjë pjesë e legjislacionit. Një pyetje tjetër, për sa kohë shqiptarët do të kenë syt të drejtuar nga ndërkombëtarët për zgjidhjen e këtyre çështjeve? Okay, a question is how long will Albanians have their gaze into internationals and look to them for kind of support? Well, the internationals, in the UK included, will be here to support you for as long as you want us to be. Ndërkombëtarët përfshirë edhe britanikët do të jenë këtu për sa kohë ju keni nevojë apo dëshironi që ne të jemi këtu. But I think you are right. The question I think you're asking is one about sovereignty. Pra pyetja është me vend dhe mendoj ajo çfarë ju po pyesni është po sovraniteti këtu. And I very much hope that over time you will ask us less and less. Dhe shpresoj që me kalimin e viteve gjithmonë më pak të jetë e nevojshme prezenca jonë apo kërkesa për ne. So my job should get less busy, not more busy. Dhe puna Luar afër saj, si duket niveli i përfaqësimit në politikë të deputetëve shqiptar, dhe a jeni pro listave të hapura apo këtij sistemi zgjedhor që aktualisht Shqipëria ka? Okay, and being for a long time in Albania and knowing Albania, what is your opinion about the open list and the representation of Albanian MPs inside? Sure. So the reality is that around the world there are a multitude of different electoral systems. Realiteti është që ka shumë sisteme elektorale në botë, janë të ndryshme, patjetër. And pretty much every democracy does it differently. Dhe patjetër çdo demokraci ka forma të ndryshme, mekanizma të ndryshme që bëjnë të funksionojë atë. And going back to the question of sovereignty earlier, it would not be right for me to tell Albania how to do its democracy. Dhe duke qenë se po këmbgul sërish tek sovraniteti i Shqipërisë, nuk do ishte drejt nga ana ime t'ju thosha se cila është forma e duhur për të bërë demokraci në Shqipëri. But what is important is that whatever system is chosen is that it is implemented fairly and without corruption. Por ajo çfarë është me shumë rëndësi është që çfarëdo lloj sistemi që të zgjidhet të implementohet në mënyrën e duhur dhe pa korrupsion. And that's what we want to see for the next election, for the changes to be implemented, for the election to be run fairly, and for the end of it, for there to be a fair result. Dhe ajo është çfarë ne duam të shohim në fund të këtij rrugtimi, që zgjedhjet të jenë të bëhen në mënyrën e duhur, të jenë të drejta dhe që të ketë një rezultat pozitiv. Do të kemi gjithmonë më pak punë se sa më shumë. Në fund për lirinë e medias, na ju është konstatuar ose që keni konstatuar deri tani në fjalët tuaja ose në atë që ju bëni. About media freedom, what you have already understood or realized from meetings and other matters that you have
So it's been a real privilege to meet journalists in Tirana and particularly to meet some journalists here today in Fieri. Ka qenë një privilegj të takohem me gazetarë në Tiranë dhe sidomos mundësia që të takohem me gazetarë lokal këtu në Fieri. And I've learnt about some of the problems which journalists face. Dhe kam mësuar se jam njohur me problematika që gazetarët hasin këtu. And some of that relates to safety of jobs. Dhe disa nga ato lidhen mbështetësisht me kushtet dhe e punës. Some of that relates to access to information. Shumë nga ato lidhen, disa nga ato lidhen me aksesin në informacion. And some of that relates to the way that media works with the politicians and with others. Dhe disa nga ato lidhen shumë edhe me mënyrën se si media punon me politikën apo me aktorë të tjerë. And there is more that needs to be done, including by media itself. Dhe ka shumë nevojë për më shumë punë, përfshirë edhe punën që duhet vetë media të bëjë për veten e vet. And over the coming year, media freedom will be a particular focus for the UK in Albania and for my embassy. Dhe sidomos në vitin në vazhdim, liria e medias do të jetë patjetër një fokus shumë i madh për shtetin britanik dhe sidomos për ambasadën britanike. Me